është tashmë e ditur që Komuna e Ferizajt ka bashkëpunim të mirë me organizata ndërkombëtare dhe si shkasi kësaj, janë realizuar sukses shumë projekte në qytet. Por tani, sankcionet do të kenë ndikim edhe në këto bashkëpunime. Zëdhënësi i Komunës Elim Marevci ka treguar detaje për këto sankcionet nga fundi bashkimit evropian, që përveç tyre, sankcione ka edhe nga secili shteti bashkimit evropian. Fatkeqësisht, sankcionet për fundin të bashkimit evropian prekën edhe fund apo aplikimet se përket fondeve të bashkimit evropian. Fatmirësia është që përpos kategorisë të cross-border të kategorisë IVA që nuk janë prekur dhe nuk ka sankcione, sepse prek edhe pjesën e Maqedonisë, të Malit, Zi dhe Shqipërisë, do më thënë nuk mbetët vakant të aquj pjesa e aplikimit e cross-border, sepse mbesin pasaj edhe këto tri shtetë respektive. Mirë po tek fund të tjera që kur Kosova ka të drejt të aplikimit direkt e fund të bashkimit evropian, në atë pjesë ka sankcione bashkimit evropian vis-a-vis Kosovës. Normalisht e a pjesë është gogja profitabile se përket pjesës e fundeve, sepse që pjesës infrastrukturore, që pjesës trashëgimore, e deri tek pjesa e kulturës dhe atraksioneve të tjera se përket fundeve të bashkimit evropian, do të mund të merrte Kosova të trast komunat e Republikës së Kosovës. Mirë po, lajmi tjetër është për pos fundeve të bashkimit evropian, ne kemi pasur një hezitim dhe në takime që kemi pasur edhe me përfaqësues të ambasadave që të mos të ambasadave të mba, edhe ata në kanë thënë që për pos fundeve të BE-s kemi sankcione edhe së cilë i shtetë, në më thënë, i bashkimit evropian karshi e Republikës së Kosovës, normalisht që kjo po në dëmëton, mirë po dorë zotit që shumë shpejt edhe bashkimit evropian të lëqoj pej karshi këtyre sankcioneve, edhe të mundësohet fundja fundit qytetarëve të Republikës së Kosovës, këtë rast komunave, që nuk janë shumë politike, mirë që të aplikojnë dhe njerë po them, e mira e smirës është që profitojnë qytetarët e Republikës Kosovës, këtë rast qytetarët e komunës së Ferizajt, sepse fondet janë milionë që... Por, pavarësisht këtyre, Marevci thot se raportit janë të mira, teksa kërkon që të mbështeten komunat pasi fondet e tyre janë jetike për qytetarët e vendit. Raportet janë të shkëlqyera, se përket edhe takimeve direkte që ka kryetari i komunës Hakim Aliu me përfaqësues të ambasadave, qoftë ambasadave të sicilit shtet të bashkimit evropian, mirë po edhe me ambasadorin e bashkimit evropian, zotë Tomashin, ka një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, mirë po këto jo do të qenë sankcione politike dhe nuk mund të ndikoj shumë komuna Ferizajt në rast gjitha komunat e Republikës Kosovës. Mirë po aja shka bëjnë cikët është projekte që kemi filluar dhe janë në memorandum të bashkëpunimit për filluar, qoftë me pjesën e bashkimit evropian, qoftë edhe me pjesën e shteteve të lindjes, shumë shpejt pritet në nisin, ju dini këtë javë të pritet kur themeli i qendrës mjekësis familjare që këmë fërdyshit, nga ona e shtetit Katarit, është një lajmë i mirë se për të kësaj, sepse është projekt afër 2 milionë dhe do të përfitojmë direkt shtarët e komunës e Ferizajt, dhe po shpesojmë shumë që edhe fundet e tjera nuk do ndalim, dhe do arë zotin sa ma shpejt që është e mundur dhe heqen këtë sankcione, sepse fundja fundit komunat thashtë njëherë nuk janë shumë politike, janë në shërbim të qytetarëve, andaj pësimi për posë neve që si ekzekutiv komunal, po pësojnë edhe qytetarët e Ferizajt në trastet dhe qytetarët e gjithë e Ferizajt.